Ne po hapim pet në kuzhinën tonë. Mirë se të gjeta. Mirëmëngjes. Ç po bën? Ç të gatuash kështu? Po ja thash të nis emisionin duke i luajtur edhe unë. Po hap pet. Me brum. Mirë, shumë mirë. A ka që më të bukur? Ka që lehtë të duket, domethënë. Brumi jo. Brumi jo. I çfarë? Me dieta. Është një loj. Shpejt e shpejt. Kap një oklari, ca brum, ca brum, ca kos. Pak krip, kaq, pak zuj fare të vakët, ja, e zura brumin. E zura bësh me këtë brumin? Ja, e zura brumin. E, po lakrori qam, qumështori qam. Qumështorin qam. I përshëndes ambisat e qamëris, i përshëndes dhe i përshëndes madje shumë. Do thuash një pse, unë si jam dhe qamëria, jo, nuk jam. Edhe po të isha dhe ishe shumë krenari, por është një popull i vuajtur, dhe... Do shtrënguar i treguar, pikë të tapë, ka shtë vogël. A ti dy në pak si të lutë, një, dy, tre, direkt, ja, mora tjetërën. E mi, në regull, hapi dhe pak ato petët, hapi. Pra, qumështorin qam, pas kemi sot në recetën tonë të partë të traditës, i tregojmë dhe njerë produktet, pra, ne thamë që kemi vezët, kemi niseshten, sheqerin, kripër, në sigurisht sasin e brumit që do të apërgatisim para prakish, që brumit të qëndroj pak të pushoj, edhe të ketë mundësi të hapet sa më thjesht. Kemi 1 litër e gjysëm qumësht, 200 gram sheqer, 2 lukë gjele miel, 2 lukë gjele nisështe, 6 kokra vez, 1 e verdh veze, vanilje. Për të dyja petët që do të jetë lartë dhe poshtë, 1 gotë miel, 1 lukë gjele kos, 1 lukë gjele uthull dhe pak krip. Qumështori qam. I shënuat besoj produktet, sërish do t'ja rikujtoj atë recetën me produktet përkatëse, sepse tani është momenti që të kemi vëmëndjen tek përgatitja. Mënyra se si të ndërtojmë të qumështor. Për të gjitha ambisat e reja, e dini, nëse brumi nuk ka ardhur, mua nuk më ka ardhur dhe është pak i fort. Është pak i fort, për të vetëm arsye, sepse do që të rinë në një vënd më të ngrot. Ambienti është i madhë dhe brumi është ka forcin më shumë nga që duhet. Nëse ne duham të zbusim, pa tjetë të vendosim një pecet, afer sobës ose afer guzhinë, shfa do tjetë, që të bëhet akoma dhe më i butë. Në verë, gjithmonë brumi lëshohet dhe në dimër është pak më e vështirë. Me mjellin dieta nuk keni vështirësi, por keni vështirësi vetëm me minutajin. Për të gjitha anvisat, që loven, e së loven, për të reja them, sepse normalisht mosha ime di që të hapim pet. Nëse ju nuk doni të hapni pet, keni të gatshme, por këtë kollaj lik mirë, dieta e sjellë. Shiko, vendosim okllajin. Po të doni hapni më të voglin, por me mira është kështu. Fillojmë të mbledhin petën. Ja. Jepni, ushtroni forcë këtu. Ja. Më pas, në dy anët, okllajit, op, e tërhiqni. Kjo është. Gjithmonë, ja, mbledhja. O, përqenjë kësë këshu e bëndë e dikuna na ime. Op, ja, op, e tërhiqni, këshu është. Pra, gjithmonë... Një na ime bëndë e këshu e fusë tërhiqtin dhe e kalon të direkt në video klajit. Jo, unë atë nuk e bëjdo, jo, atë nuk e bëjdo, të shqipëm drejta. Ajo vjetë vinte nga eksperienca praktika, atë hapeshin petët pa fund. E tërheqin, ja, bëjmë shtytjen. Dhe është... Op, e shikojmë që e kemi dertë e gjysma, direkt. Ja. Oke, pesoj se është mjaftushëm peta e parë. është mjaftushëm, nëse është mjaftushëm. Nëse të duhet të ashtrojmë në tepsi, pak shumë mirë, të madhe, sepse duhet në bie akoma dhe më. Si të duhet shti unë shaka bërë, gjithsesi. Unë një copë të vogël do hapër vetën time. Shaka, e bërë ti shaka, po hajdi, le të marrë dhe pak një seshte, le të marrë pak edhe një seshte, që të hapi qik petën edhe pak më tepër. E, kur të japim petët e baklavave, pa tjetër që dënë e baklavas, se baklavave, mire thashe dhe në shumës. Mirë do ishte, unë bëja petën t'i bëje kafe. Po, sigurisht. Ja, gjëzve në ta kam siel. Ja, o që a vëmëndi nga vetja me. Na mungon kjo pjesa e kafes. Së më kam arë fare mali, nuk ma o që vëmëndje, sepse i kam hapur petët këto dite, kam kaluar atë dozën e hapjes e petëve. Një lukë të vogë. Aman, baklavam time. Ja, kështu. Famime, a doni qumështor, edhe unë dua një kafe nga dua, e dua, unë kafen, opa. Unë pas kemi patur të hapur pako që
po, me vajz, po. Ua, shiko, shiko. Asi është ka aroma e kafes. Asi është ka aroma e kafes. Pra, ujë të ftohtë, je doje me sheqer apo pa sheqer? Si të doj shpirti ty? Si të doj shpirti ty? Nga duart e tua, unë e pisi do që t'je. Po e diti që ti e shion me sheqer, kështu që po të jetë pak, pak fare. Ja. Ja, se duan a i ka kryuar të gjitha kushtet. Filxhan, letra për filxhanët, kafen, sheqerin, gjithçka që na duhet për kafen ton turke. E na pëlqen jo vetëm aroma shija që ajo ka, ngjyra e kosja, pra kur ne e servirim dhe e shijojmë, po mbi të gjitha, ne do të flasim dhe kemi treguar që tek një kafe turke, ne kemi dhe përfitime prej saj. Jo vetëm shija edhe... Që kemi tjetër? Sigurisht në jep energji, në zgjon nga gjumi. Në jep energjin e dukur për ta nisur ditën dhe kafe dashësit, nuk e nisin do të ditën pa këtë pije magjike që është thonë dikur dhe pasere kemi komentuar, sepse e kanë dashur që në kohët e lashta, e kanë dashuruar, më e kanë dashur, e kanë dashur, e kanë dashuruar me gjithë forcën e shpirtit e me gjithë forcën e shijes. Dhe sot dihet që kafja nuk është thjesht një pije magjike, sot është ndryuar në institucion, sepse për mes saj ne diskutojmë, flasim, debatojmë, zgjidhim probleme, tema të ndryshme, mua bete pune, si temi ne, hajde pim një kafe. E, juve ande nga korë që ato një kafe të shkë. Mirë se japim atë për të dhe dhjenë fjallëve, se duam shumë ta për të dhe dhjenë fjallëve. Po i thonë të dua, po i thonë e dua, po e kam dashur, nuk shkon, vetëm të dua, e dua, e dua pra e dua, kjo është fjallëve e ëmbër. Duhet të egzistoj shumë tani, sidomos në çdo ditë të vitit, por më shumë se kur në fund vit, duke qënë se është muaj i fundit, edhe ne reflektojmë, vetëntojmë, bëjmë një rezume, ku kemi gabuar, qëfar kemi bërë mirë këtë vit, qëfar do përmirësojmë të vetja, vitin e arshëm, i bëmë këto refleksionit, ja, për të ndodhë. Ma më ndodhë sepse më duhet edhe për temat që trajtojnë me tëftuarit. Jo, për në fund vitit, asgjë nuk vjen shumë e lodhur në fund vitit, duhet të shplodhë. Po, i në për në fillim të vitit të reflektosh. Të ullë në mëngjë, së pia të kafe, në di që nuk kam punë, në di që nuk kam gjë, më mungojnë anvisat, më mungojnë kamerat, më mungojnë, më mungojnë, por nuk duhet të më mungojnë asë njëherë dua, asë njëherë, kafeja nuk duhet të më mungojnë, e duhet të kema ty, pranë vetes, pranë shpirti i mbinjako, shkur të sapi. Deri 2-3-4 në ditë, aq, nuk pime shumë, ja. Pastaj nuk të mungojnë fare. Ja, nuk pime tepër, nuk konsumoj. Pra e hape një rëmpet, që të kalim tani tek qumështori. Tani po e kam tek e dyta, po dua që vazhdoj ti me kafen, vazhdoj dhe unë me këtë këtu. A të ka marrë malli për anvisë aty? Të flasim njërë me tonë telefon. Pa tjetër që po. Ti kërkojmë sot të bisedojmë. Imi drejtë për së drejti. I dua, pa tjetër që i dua. E ti pyesim ne nëse e kanë pyrë kafen apo jo të mëngjesit dhe mund ti... Mund nga të regojnë dhe eksperiencën e tyre pikërish me këtë recet. Ja, se u bë kafja e rdi. Shife. Êshtë moment i duas tani. Talë dhe pak. Tani po, ua. Oj, ti e nuse me rakosh, këtë sapi. Një femër që bën kafet mirë, është një nuse e duhur. Kështu ishe dikur? A thua? Po, dikur, kështu ishe. Mjafton që nuse atë dinte të bën të kafen. Jo, që dinte të bën të kafen, po që zgjohesh edhe herët për ta bërë kafen. Të gjitha, të gjitha. Të gjitha bashk. Qumështori çam. Ju presim duke qënë se imin transmitimin ton të drejt për drejt, po përgatisim një recetë tradicionale të ëmbël të traditës qame, qumështori qam, lezova pak më herët edhe produktet, sërish du të bëjmë një përmledhje të tyre pasit këtë përfunduar procesin e përgatitjes Albana. Fillimisht kemi hapur dy petë që do tjetë një për poshtë të ktepsia një petë mbuluese dhe pjesa e brëndshme pastaj e kremit, cilën do të gatuaj Albana pas pak. Ju si e përgatisni, a keni bërë në njerë ndryshime në këtë recet, e keni si e ndryshe apo jo, dhe si gatuhet në zonat të tjera ku ju po në ndishni. Na telefononi në numri që të shfaqet në ekran për të biseduar, në kamarmalit ju dëgjojmë zërin edhe të ju pyesim si po e mbyllni vitin, qëfar përgatit e shini duke bërë, qëfar keni menduar të përgatisni si e mbëlsira
për rastin e festave të fund vitit dhe si po i prisni ato. Diskutojmë së bashku. Ju mirë presim, ju mirë presim. Albana, përgatit së tani. Të gjitha, tani përgatit së gjitha. Pra, ato pjesën e nuk do hërën petën e parë, shpeta me madhe, e lyje me ndyrë, dhe më pasu është një petë e voglë. Petë e voglë është për të mbajtur bazën, pra ndajtë unë e kam bërkaq. Për të mbajtur bazën. Brumi, pa ti të që duhet pak i fort brumi, për të mos depërtuar edhe pjesa... Mos duhet t'i qullë fare. Po, pjesa e qullët. Këtu unë kam vezët që do t'i thyej nga një. Kemi një telefonat që kam bërritur në studion ton, në Reze Djeli, mirë më njësi. Mirë më njësi. Mirë më njësi. Kush jeni nga telefononi? Jam Lina nga Kaja. Mirë se erdhët e dashur. Po në ndishtnit. Mirë se erdhët, po sigurit, ndekin të të dit. Falem derit. Dhe zonjën Albana përshëndet shumë. Edhe unë juve, edhe unë juve. Falem derit. Po gatun, po gatun Albana, po unë jam qame. Po? Edhe që më shtorin qam, ne preferojmë shumë. Mhm. Më tregu pak si e përgatisni, është kjo mënyra, pra, e traditës vjetër çame e përgatitjes kësaj recete, apo jo, me dy pet? Po, po, dy pet. Me katër kokra vezë ka edhur Albana të këta, si qëfar poshton të një? Vezët janë të gjithë për bërësit. Po, kështuar pluhurin. Pra, kam sheqerin. Po. Njëse shtenë. Mjelin, vezë, një vezë lënë në fund fare për të lyrë me atë pjesën që do jetë bosh, që do jetë nga petët bosh. Po. Kurorën, që të doni ju mund t'i thoni, të gjithë të pjesë tu, unë do t'a shtoj tek qumshi që i kam dhe një valja t'a largoj që mos t'a pengoj. Dërko aty shtove edhe vanilien. Pra i kam shuar dhe vanilien për të mbajtur ata aromën e mirë. Për të mbajtur aromën e mirë. Nëse nuk kanë vanilje, unë besoj se dikur në qamëri, pa tjetër që gjyshet bënin, i bënin ato sekretet për të pasuar ata aromën e mirë. Po t'a pjesë të pasuar ata që kur e ka gatuar për erë të fundit këtë recet, se që më shtori qam? Mbarë mund kur e ke gatuar për erë të fundit? U me të thëmë të drejtë, në nuk e gatuar vit, për e ka gatuar mami ime, gatuan shumë dhe... Edhe ty të përqenë shumë? Shumë, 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 sepse dora ujë më më përqenë më shumë, po burri dhe fëmijët e mi nuk e hanë që më shtorin dhe unë prandaj nuk e gatuar këtu, vetëm për më gatuan mami ime. Nuk i ke bindur dot. Nuk e preferojnë. Nuk e ke mësuar si recet ndoshta. Po, po, nuk e preferojnë që më shtorin ato, se si një gjamë e shiqer. Edhe pra të nuk e hanë. Po baklavane, hanë ato baklavane? Për baklavane, po baklavane si bosh. Ka dy fishin baklavaja, gjithsesi, për sasin e shiqerit. Baklavane hanë, ato e preferojnë shumë. Ti e gatuan vetë baklavane, po edhe baklavane mami e gatuan? Jo, jo, baklavan i bëj vetëm, bërstirat i bëj vetëm që më shtori më përmanë. Të lumë shenë duart, të lumë shenë duart. Si do të bësh baklavan këtë vit? Atë turke që themi ne, apo me atë hapje në petëve, një pas një? Ne bëjmë edhe si qantë, petë, petë, me 120 fije petë. 120 fije petë. O, ju lumët, o, ju lumët juve, ju lumët. Ate, ate preferoj unë qantë, po dhe këtë turke në bëj. Shpresoj, uroj të kaloni sa më bukur festat edhe të dali si që duhet ajo baklavaja, se e di që është e lodhshme, por që merë një kënajsit jashtëzakonshme në fund. Falenderoj shumë e dashur, të uroj ditë bukur. Ditë mbarë. Falenderit për telefonatën. Presim një tjetër telefonat në Reze Djeli, ndërkoj që përgatisim që më shtorin qam. Ju dëgjojmë edhe ju falenderojmë që po në ndishni. Kemi rahur vezët. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Qupa! Mirë mëngjesi! Sa ko kemi? O, të mëngjesu, sa më qite marë mali, moja man! Zonja Negji! Po! Mirë se erdhët! Edhe ne na kështë e marë shumë mali, ja që erdhë më në fund me telefonata. Po, edhe këtu kemi qënë! Këtu kemi qënë gjdo ditë, thjesht nuk e patur mundësi të komunikojmë me ju. Gjdo ditë ju ka parë! Falenderojmë shumë! Si ke qënë dhe si po e pretë fund vitin? Po s'ka, ja, që, i bërë apë sa punë, po... I bërë e punët, e shpisë. Apas, apas. Se e kemi tradit, ne fillojmë shkundim gjithë shpinë, i marim e radhë gjitha, që t'na gjej viti ri pastër. Ashtu duhet. Ashtu duhet, pak. Pra, shtem dhe sheqerin. Të lumë shin duart, moj Albana, të lumë shin duart. Falenderit, shumë falenderit. Po ndikim tani përgatitjen e qumështorit qam, së bashku me ju edhe me Anvisat, që të regojmë pak me vëmëndje tani procesin e punës, dhe të falenderoj shumë të përqafojmë nga studia e jonë.
Faleminderit që na ndjek. Ja një sekond. Kemi shtuar vezët pranë tas, tre kokra vezë, kemi shtuar gjithashtu vaniljen, sasinë e niseshtes. Për ta pasur sasinë e sheqerit, duke i trazuar mirë, edhe pak të skrip. Edhe për ta ftohur pak, Shi nxehtë qumshi shumë? Okej, se kemi merak mos na piqen vezë. Shumë nxehtë edhe bishti. Hop një sekond, është nxehtë, është nxehtë. Është nxehtë. Ne ja kemi marrë dorën, shifa si jemi bërë në për furra edhe në për tigan. Pra kam qumshin që e kam mbrohur dhe më pas ju e pat që në një enë kam rrahur të verdhat e vezës dhe në enën tjetër me pak qumësh që kisha nga temperatura ambientit, shtova nisë shtem, treta nisë shtem, mjelin dhe të dyja bashk i kam bashkuar të dy masat, sikur se dhe sheqerin avash, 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 dhe risa sheqerit të tretet dhe mos të dëgjove ajo kërcitja. Në të nxehtësi që unë kam, do të shtoj të gjithë masën këtu. Op, shpejt, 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 shpejt. Edhe e trazojmë. Dhe e trazojmë. E trazojmë aq sa, edhe këto unë i largoj, aq sa mua të më krijohet ajo masa kompakte. Po pa tjetër, e di ku është e mira e mirave, është edhe kjo pjesë këtu, fillon edhe forcohet kjo pjesa këtu. Pra i hikën ajo lakështira, sepse i lakështirën dhe nga nxehtësia që mua do të më ketë masa e qullit, do t'a bëja koma dhe më të butë. Pra ndaj, e mira është që të, nëse ju nuk doni që këto anët të forcohen, shumë shumë mirë mund të vendosni një pecet dhe keni shumë shumë dur. Por, gjithmonë ka një por, ja ta që edhe qikëtëm, a pas kam quar, në momentin që unë do t'i mbyllë, pa tjetë që do t'i hap me dorë petët në fund fare, ansoret, që t'i hollojnë pak. Po, që t'jenë më të holla. Mirë, mere kafën dhe pjes i zonja ty, duke marrë dhe një biskot, ke biskotat e tuat preferuara, tonat dhe të shqiptarve, tagani, me format të ndryshme, shije të ndryshme, të ëmbla, shoqërojmë kafën e mëngjesit, çajin, gotën e qumshtit, të trazoj pak edhe qumështorin në të njëjtën kohë, se e mora vetë për sipër. Të bëftë mirë, kemi të tjera telefonatat cilat do t'i pres. Të lumë të dora. Për të biseduar me to dhe vazhdo pije kafen me zonjat qetë, shketi se mbaroj unë këtë kërë në kremin. A më jetë edhe një letra të partën që ti shqit që këtë vëndim të... Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, kush nga telefonoj? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Unë po telefonoj atë të vë raportin. Ne jemi, ju përshëndes. Unë jam Niki dhe Albana. Pa tjetër shumë, po doja të flisha me zonjën Albana. Pa tjetër që po. Të lumë që nduar, zonja Albana. Shumë falenderit, shumë falenderit. Për shdo gjë që gatuan. Të falenderoj akoma dhe më shumë. Të mësos dhe ambisat e reja. Puna e gatimit është stafet. Mua ma kam vënd të stafet, unë e përqoj këtë stafet, kush kërkon të mësoj mirë, kush kërkon të mësoj më pak më mirë, pra ne këtu jemi për të mësuar dhe shumë falenderit. Të falenderoj shumë për nënat e reja, për gratë e reja, për vajzat e reja. Shumë falenderit, shumë falenderit. Edhe ne të falenderojmë për telefonatën, të urojmë një ditë të bukur. Edhe një ditë të bukur me kafen dua. Kush tjetër po e pi kafen e mëngjesit, leta shoqëroj kafen e ditës sotme me një telefonat. Sa të shijon kjo kafe? Duke na telefonuar dhe e mirëpresim në kuzhinë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Kë kemi në linjë, mirë mëngjes, të përshëndesim. Edhe unë përshëndes. U shjeni nga telefononi? Unë ju telefonoj nga Fieri. Mirë se erdhët. Jam e komunitetit Qam. Kënajsi. Dhe shumë përshëndetje. Që më shtorin qami më duke përgatitur. Dhe shumë përshëndetje. Po, e shikoj që zonja Albana bashkë me Nikin për bëj që më shtorin qami. Ju përshëndes, ju ndjek zdo dit. Zdo dit ju ndjek. Faleminderit. Dhe... Vetëm një vretje kisha, një vretje të vogël. Po, po. Ajo peta e parë duhet hapur më shumë dhe në mënyrë rrethore.
Po, ajo shumë shumë e drejt, dhe nuk të bjen, as pak nuk të bjen ajo fjallë që the. Jo më kot, e cilësova që brumi është më i fort nga që duhet. Ne këtu jemi një ambient të për i madhë, edhe brumi ishte shumë i fort. Prandaj dhe ishte kjo hapje e petës, por keni shumë të drejt. Ne tham që do t'i treqim pak edhe këto, po, e kështë fjallën që po, do t'i hollojmë pak këto anësoret, ma dhe mund t'i bëjmë gati. Gjatë punës, unë do t'i hap petët që t'jenë akoma dhe më të holla. Shumë e drejtështë. Këtu të kremi ka filluar që të rëndohet pak teli, zonjë të falenderojmë shumë e t'urojmë një ditë të bukur. Dhe ditë mbarë paqë. Ishte e duhur. Nuk ishte vërejtja as kritikë, është e duhur, sepse ne edhe e përmendëm vetë që do ta hapim pak më tepër, ja kështu që të hollohem thamë edhe anësoret. Në momentin që un kam këtë, do ta çem tutje. Po. Pra do t'i bëj ato arnat e mia, patjetër që do t'i bëj ato arnat e mia, por nuk doja ta tërhiqja që në fillim. Dhe kremi është do bëj tërheqjen këtu. Gati. Nuk e di sa e trash duhet sasia dhe aq më duhet. Aq më duhet, sepse kjo e gjitha do të shkojë këtu. Dhe kemi bërë peta që është e trash për të mbajtur dhe për të mbajtur peshën sepse ka vërtet goxha peshë. Nuk do të harroni furrën e kam ndezur unë apo jo? Patjetër që po, patjetër që po. Dhe ky kremi vjen në 200 gradë. Në 200 gradë Niki e ke. Ajo pak vanile që shtuam, ajo ka bërë. Është ajo aroma, jo domosdoshmërisht duhet vanilja. Patjetër që në kohë të dikurshme dikur, patjetër që vanilja nuk gjendej dhe duhet të kompensohet me gjëra të tjera, madje mendja. Sepse e kërkonte një aromë ndryshe, jo vetëm aromën e brumit. Unë mbaj mend që vanilja dikur nuk ka pasur absolutisht këtë aromë. Ka pasur një aromë tjetër. Pra shumë e veçantë. Shumë e veçantë. Pra në nuk e di, në shumë aroma që mund të jenë. Ishte në formën e pluhurit apo? Po, në formën e pluhurit. Edhe pakos më e trash. Dhe pakos më e trash. Mister, me kalimin e kohëve dhe viteve, ta hedhim këto tani ne? Po. Ja e shtojmë edhe kremin tek. Ta lumt. Tek peta. Je një vajzë. Kjo që mbeti, disa e mirë që. Merë dhe ato merë, po. Thjesht po e trazoja mirë, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, kush është në linjë? Ata lëpër më vëmë, se kam qeftë. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, kemi një zotri në linjë. Mirë mëngjesi, Erdona. Mirë mëngjes. Jemi të mrekullueshme. Shumë faleminderit. Unë vetë punoj, kam punuar si guzhinier, por që se më pranon vetëm i kritik Google. Pa tjetër që po, mos më thuaj kapucin? Po, dhe, nuk plasma. Zotria i kapucin. E më në ke thërë njërë, të amikë. Në ke thërë njërë. Që ka mirë nga memoria. Po, bërë lidhjen e zërit, zërit me kërkesë që kishte zotëria. Të falenderojmë shumë, je shumë i veçanta, telefonon gjithmonë. Shumë falenderit, shumë falenderit. Të bukur. Mirë mëngjesi, kë kemi tjetër në linjë? Mirë mëngjes, përshëndetje. Ju dëgjojmë, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, mirë se erdhët. Jam në studio Rreth Dielli. Po, flasim drejt për së drejti, bashkë jemi. Jam më thuaj pak, si e ke nisur ditën sot? Jam një çane nga Saranda. Të jesh me shëndetje. Përshëndetje edhe dy herë më shumë. Na morë për... Ju duart për ato që bëni. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ju falënderoj për gatimet tuaja. Faleminderit. Por te që më shtori çan. Tani ma prishet. Kam një vërejtje vetëm për brum. Për? Për brumin. Po. Për petën. Për brumin. Kur e bën atë brumin me qumësht. Po? Thuaj një mendimin, po? Qamëria i hes miell misri edhe pak miell gruri. Mhm. Dakord,
Dakord jam me ju. Kjo është me zona kam duken të. Po, ama dhe çamëria ka zonat e veta, ne themi çamëria, po çamëria ka një hapësirë aq të madhe gjeografike saqë janë me zona dhe ne jemi Tirana, po Tirana është deri në mal të Dajtit, kufi me Burrelin, Shëngjergjasit. Pra dhe ato kanë gatime krejt ndryshe nga ne. Mbase janë duar të krajinore, po. Të... Vërtet janë në zona, shumë sa këtë. Pra që është e provuar. Por është vërtet, është shumë e vërtet. Shumë e vërtet është. Për miell misri dieta që kemi ne, erën tjetër do ta gatuajmë me të dyja llojet e miellrave që më shtorin çam. Por të bëjmë një përmbledhje tani se ne e përfunduam me thënë drejtën këtë recetë. Një përmbledhje të produkteve që përdorëm për qumështorin çam, ja tek i kemi. 1 litër e gjysmë qumësht, 200 gram sheqer, 2 lugë gjelle miell, 2 lugë gjelle nisështe, 6 kokra vezë, 1 e verdh veze, vanilje. Për 2 petët kemi 1 gotë miell, 1 lugë gjelle kos, 1 lugë gjelle uthull dhe pak kripë. E vendosim në fur për të pjekur, që më shtorin të përfunduar. Një sekund, Niki, edhe atë vezën të lutem, vezën që hoqë kisha lënë një teke. Po, kisha lënë një vezë teke, dhe mua më duhet e verdha e vezës. Pra të gjitha anvisat kanë të drejtë, të gjitha anvisat kanë të drejtë. Unë thjesht, gatuaj gjithmonë atë të përgjithshmen. Pa tjetër ka receta nga më të ndryshmet, ka më të ndryshmet, ashtu sikur se kemi Të lumë të vajzë. Ty të lumë të vajzë. Po të shtosh edhe pak vaj? Të bëj një rrahje shumë të voçkën. Pra në fund fare do edhe lëryrjen me të verdhën e vezës për të marrë ngjyrën e bukur të kuqërimt, për ta mbajtur me shkëlqim. Unë jam shumë mirënjohëse të gjitha anvisave, sepse vërtet, nëse nuk mbaj mend të gjitha këshillat që ju thoni, diçka të undon ngelet. Çdo njeri ka nevojë për përmirësim. Qoftë edhe unë. Pra nëse njëri do thot dikush të profesionin e vetë që unë janë i përkryer, atëre ka marrë atë pjetën. Unë kam nevoj për këshillat tuaja dhe ju falenderoj. Dhe i falenderojmë për vëmendjen se na ka ndjekur gjatë gjithë periudhës që dhe nuk kemi qenë me telefonatat sepse s'kemi patur po për t'i majtur ato. Edheja. E fundit kjo është ky proces. Pra hedhja e të verdhës së vezës, e mbulojmë avash avash